Analistësh, përbërja e kuvendit në pikpyetje, sa është funksionale demokracia në Maqedoni? Çfarë rezultatesh do tregoj kontroli? Në Kumanov mbi 11.000 votues të dyshim në lup. Pagat e në punësve shtetëror nga shtëpia, Ministria për Shoqëri Informatike dhe Administratë, shumë punësime të reja në sektorin publik. 32 vjetë përvojë që të bësh avokat i komunës, sa është i pazakont konkursi i komunës së Tetovës. Pas lirimit të Vojislav Šešeljit nga gjykata e Hagës, Kroacia i ndalon hyrjen për 20 vjet në territorin e saj. Sipas gazetës The Independent, Rusia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të shkatrojnë gjithë botën. Flora e Lezi në Fashion Weekend Shkup, koleksioni e Lezi Paris pranverë vet. Turneu në Taekwondo Shkupi Open 2016 mbi 300 garues nga 6 vende të rajonit. Përshëndetje shikues të nderuar, është kjo magazina informative orës 18:30 minuta. Vendimi për shpërbërjen e institucionit ligjvënës më 7 prill dhe shkuarja në zgjedhje më 5 qershor, nganjësit e çështjeve ligjore vlerësohen si absurde. Sipas tyre partitë politike dhe faktori ndërkombëtar nuk janë të interesuar për zgjedhje dhe kështu data e zgjedhjeve paraqet pikpyetje. Vendimi për shpërbërjen e parlamentit që pritet të hinë në fuqi me 7 prill dhe shkurja e vendit në zgjedhje me 5 qershor për analistët vlerësohet si një gjë absurde, me që vetë partitë politike nuk janë të interesuar që me 5 qershor të mbahen zgjedhjet. Pari tu kemi dy probleme, pra e para kemi problem kushtet utar, basi realisht në që se dohiket një treta e kabinetit në kuptohen se duhet jetët mandat një rinjë nga presidenti që një procedurë e bja. Pra në që se duhet kooptimi së rishë e një kuptohen shkelje e institutës dhe regulore së parlamentit. Dhe e dyta, që është shpëndarja së parlamentit dhe që është politike, jam i bindu se këtë moment në ndëj se zgjetën zgjere nuk janë të interesuar kapit të gjitha subjektet relevante. Opozita për qëllime marketingu deklaron se nuk u pengon të ketë zgjedhje. Me gjitha të jam i bindur që edhe atyre nuk u përshtate të ketë zgjedhje, ndërsa vetëm vomëro dhe pëmënes dhe ndonja prej partnerave të koalicionit janë në luft me kohën dhe duan që sa më shpejt të ketë zgjedhje sepse u bie rejtingu, për shkak të ngjarjeve që zbulohen çdo ditë. Në këto kontekst, konsideroj se gjithë shka varen nga ajo se si do të interpretot dhe qfar do të dal nga dorheqe e ministrave të BDI-s nga qeveria. E nga na tjetër ndërmjecuesi belg në krizën politike në vend, Peter Van Hoyt, e vlerëson gjendjen e krijuar dhe komenton në rrjetet sociale si pasojë një demokracie jo funksionale. Para mendoni një qeveri, ku njëri prej partnerëve të koalicionit dha dorheqje. Kryeministri po hesht, kryetari i partisë më të madhe thot, ato mund t'i plotësojnë vendet e zbrazëta kur të duan. Në një, kryeministri bën një deklara publike duke pranuar se vendi përballet me një kriz politike. Në dy, kryeministri shkon me njëherë në parlament dhe ofron dorheqjen e qeveris. Ose, në tre, kryeministri kërkon një vot besim për të parë nëse shumica në parlament e mbështet akoma qeverin. Vendimi për shpërbërjen e kuvendit ishte miratuar me 24 shkurt, por pa votët e opozitës maqedonase. Zgjedhjet në vend janë planifikuar të mbahen me 5 qershor, ndërkohë që ekspertët vërejnë mungesën e reformave që burojnë nga marrëveshja e Prishtinës. Parlamenti i Republikës së Maqedonisë në seancën e ditës së hënë pritet që të miratojë dorëheqjet e ministrave të Bashkimit Demokratik për Integrim pas vendimit të partisë që të tërhiqen të gjithë nga qeveria. Megjithatë, vazhdon të mbetet e paqartë nëse vetëm do të bëhen ndryshime të emrave apo partia do të braktisë qeverinë. Parlamenti i vendit nesër pritet ta konstatojë dorëheqjen e ministrave të BDI-s para se të fillojë procedura e shpërbërjes së kësaj legjislature që pritet të mbahet me 7 prill. Pas miratim të vendim për dorëheqjen e ministrave, në ditët në vazhdim pritet të njëjtët të zëvendësohen me tëni, por për këtë nuk ka asnjë ollësi se si do veprojnë partitë qeveritare. E sa i takon VMRO DPMNE-s kryetari i saj, Nikola Gurevski, nuk ka ndërmend të ndryshoj ministrët e tanishëm, ndryshime si pas ti do ketë pas zgjedhjeve, natyrisht nëse fiton zgjedhjet.
Sa i përket ministrave të VMRO dhe PMN-s, për momentin nuk planifikohet ndonjë ndryshim në parti. Deri në zgjedhje ka shumë pak kohë, kështu që kur zgjedhjet do të kalojnë, atëherë do të formohet qeveria e re, e cila do të ketë ndryshime të caktuara. E për LSDM ndryshimet e fundit në qeveri bën si përshtypje të gabuar gjoja se BDI po bën ndryshime. Sekretari i përgjithshëm i kësaj partie Oliver Spasovski zhvillimet e fundit në kuadër i shikon si rezultat të veprimeve të koordinuar, të prishme, por jo spektakulare. Unë mendoj se për këtë çështje duhet të përgjigje VMRO, DPMN-ja dhe BDI-ja. Megjithatë, nuk pres asgjë spektakolare. Thjesht mund të ketë zëvendësim të disa emrave. Pa pastrimin e listës zgjedhore dhe pa reforma në media, nuk ka kushte për zgjedhje të drejta dhe demokratike, dhe nuk do të ketë proces të besueshëm zgjedhor. Ndërkaq Fronti për Maqedoni Demokratike, me anë të një letre të hapur ka kërkuar përgjegjësi nga lideri i BDI-s Ali Ahmeti për situatën politike në vend. Ende nuk është e qartë nëse ekipet e Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve do të arrijnë të përfundojnë deri të hënën kontrollin në teren të 89.383 votuesve të kontestueshëm të regjistruar në listën zgjedhore. Nga KSHZ-ja nuk japim informata se deri ku ka mbërritur ecuria e verifikimit të këtyre votuesve, as sa është numri që kanë kontrolluar deri tani. Komisioni Shtetëror Zgjedhor pritet të dalë me hollësi pas një vendimi të përbashkët të anëtarëve të tij. Komisioni pa të dhënë një afat që deri të hënën të kryhen të gjitha verifikimet në teren, por sipas të gjitha gjasave synimi nuk do të mund të arrihet, ndërsa mbetet të shihet nëse do të shtyhet afati për këtë. Por a janë realisht në Kumanov mbi 11.000 votues të kontestueshëm? Çfarë rezultati do të sjellë kontrolli në teren i Komisionit Shtetëror Zgjedhor? Ekipi i televizionit 21 ishte në teren te disa prej votuesve të kontestueshëm. Ndryshe në Kumanov dhe në komunën Staro-Nagorçina dhe Likov 95, anketuesit me ndihmën e administratës komunale po bëjnë kontrollet. 15 persona që figurojnë të njëjtën adresë në rrugën Rashid Shaqiri nr. 9 në Kumanov janë hequr nga lista e votuesve të kontestueshëm. Sevim Selmani thot se bëhet fjalë për 4 familje me mbi emra të ndryshëm dhe se kontrolli në teren i KSHZ-s duhet ta vërtetojë këtë. Sipas tij, kjo operacion është i nevojshëm sepse nëse gabimi nuk korrigjohet, mund të ndodhë që të ketë manipulimin në zgjedhje. Dikun afër 30-50 anëtarëve. Domthonë krejt familja jemi. Ka Selmani, ka Selimani, ka Idrizi, ka Selimovski, edhe, më thonë, kemi edhe familje jashtë. Unë e gjallën e kam jashtë, për jeton Zvicër. Një rrugë më poshtë, në rrugën në Zhishka, në listën e votuesve të kontestueshëm, figuron Erdoğan dhe gjallit i Tefik Tahiri. Erdoğan i deklaron si nuk e ka të qartë, si mund të jetë ai në këtë listë, kur tashmë 20 vjet jeton këtu. Nuk ka ndryshuar adresë dhe nuk ka qëndruar jashtë vendi. A i dyshon se ndoshta mund të ekzistojë një person tjetër me emër të mbiemër të njëjtë, por se gjasat janë të pakta. Nuk e di se si ka ndodhur kjo. Mendoj se gabimin e kanë bërë në punësit. Mendoj se ata përveç emrit dhe mbiemrit duhet të regjistrojnë edhe emrin e babait. Tani në listë është shkruar vetëm emri, mbiemri dhe adresa e nuk dihet se a është në të vërtetë ai djali im. Mund të bëhet fjalë për të dhënat e njëjta me një person tjetër. Një pjesë e qytetarëve konsiderojnë se lista e shpallur me votues të kontestueshëm nuk është reale. Po ne znam se shtos mos më nivim një mëmpojmë. Jetoj vetëm në këtë adresë. Nuk e di se si mund të jem votues i kontestueshëm në këtë listë, kur në zgjedhjet e kaluara kam votuar dhe s'kam pasur probleme. Ndryshe, në Kumanov, bashkë me komunat e Likovës dhe Staro-Nagorçinit, duhet të kontrolloj 11.656 votues jo konsistent. Nga Komisioni Komunal i Zgjedhjeve informuan se kontrolli në teren po zhvillohet pa probleme. Qyteti është ndarë në 90 zona dhe 95 anketues po bëjnë kontrole. Këtë operacion po ndihmon edhe administrata komunale. Kanë vazhduar përplasjet midis dy partive më të mëdha, kësaj radhe lidhur me kodin penal dhe antarët e gjykatës kushtetuese. Në një reagim të LSDM-s thuhet se propozimi i VMRO DPMN-s për ndryshimin e ligjit për procedurë penale është edhe një dëshmi për frikën e Gruevskit të përballet me përgjegjësinë e tij për krimet dhe mashtrimet zgjedhore. Më kot Nikola Gruevski përpiqet ta pengojë drejtsinë. E vërteta doli në shesh, asnjë gjykatës i emëruar nga lista e tij, asnjë vendim gjyqësor nga ndjekësit partijak të Nikola Gruevskit nuk do t'i shpëtojnë ata nga
përgjegjësia për krimin e bërë ndaj qytetarëve të Maqedonisë. Opinioni tashmë është i njoftuar me lidhjen partijake të Elena Gosheves, Jovan Josifovskit dhe Nikola Ivanovskit me VMRO DPMN-en. Kundër vëllait të gjykatësit Ivanovski është ngritur pa dijë penale, por ende nuk ka informata për këtë çështje, nënvizon opozita. Ndërsa VMRO DPMN-ja këtë reagim të LSDM-s e shet si përpjekje për t'ju ikur zgjedhjeve, para humbjes së sigurt rritet tensioni, dëshpërimi dhe paniku i LSDM-s. Prandaj dhe vazhdojnë konfliktet e turpshme të LSDM-s me gjykatën kushtetuese, thuhet në kundër reagimin e VMRO DPMN-s. Një herazi kjo parti akuzon LSDM-n se dëshiron ta kthej kohën kur për vetëm 15 minuta i përzgjidhte dhe ndërronte 617 gjykatës dhe qindra prokuror. LSDM-ja dëshiron kontroll total mbi gjykatat, konsiderojnë nga VMRO DPMN-ja, prej ku sugjerojnë se LSDM-ja duhet ta pyes Natasha Gaber Demjanovskën, motrën e Viktor Gaberit, se është objektive dhe e paanshme, thuhet në komunikat. LSDM-ja sot akuzoi ish ministrin për shoqëri informatike dhe administrat Ivo Ivanovski të ketë lejuar që afër 1 milion euro para të popullit të shkojnë në llogarinë e firmës Vista Group për projektin Interprobabilitet, pavarësisht se firma nuk e ka respektuar marrëveshjen e lidhur me ministrin. Postojat dokumenti. Ekzistojnë dokumente të përgatitura drejt për drejt nga kjo ministri, ku konstatohet se grupi Vista ka marrë rreth 1 milion euro, ndërsa nuk e ka përmbushur marrëveshjen, gjë që është e kundërligjshme. Në këtë projekt nuk ekziston as dokument për dorëzimin e realizuar, sepse askush nuk ka dashur të marrë përgjegjësi për këtë kriminalitet. Grupi Vista nuk e ka respektuar as afatin për realizimin e projektit, ndërsa përkundër kësaj, ministria nuk e ka aktivizuar garancinë bankare, dhe kjo është në kundërshtim me marrëveshjen dhe në dëm të qytetarëve. Ministri i Financave Zoran Zaev Stavrevski e di më së miri se buxheti është në kolaps. Qeveria merr borxh sepse nuk mund të përballojë shpenzimet e rregullta buxhetore, thot ish ministri i Financave Xhevdet Hajredini në intervistën e së dielës për Radion Europa e Lirë. Okullu toa, ku ga vika një me lep da jademe, a o druga strana se fali dhe ka Makedonia e stredno za dolzë në zemja. Едно е да должи некој богат човек, а има способност да ги враќа долговите и го користи за создавање на добивка. Друго, еден човек или фамилија која нема леп да јаде, а стасале огромни долгови према странство и према домашните банки. Тоа не е се исто, нити слично. Ова е драматично, независно што процентот, стапката на задолженост не ни била на 60, не ни била 70, него сега веќе вика околу 50. Владата вика уште помалу, меѓутоа ситуацијата немаш од кај да ги враќаш парите, јер долговите си ги користел за намени кои не создават обществен бруто продукт, за да може да се вратат од земените пари. Јапонија има 200%. Presidenti i Maqedonisë Gjorgji Ivanov në një intervistë për shtypin grek thekson se kriza e migrantëve është mundësi për institucionet e dy shteteve fqinje da të i kalojnë mosbesimin dhe të fillojnë të bashkëpunojnë. Opinionit grek thuhet të bëhet e qartë se mbyllja e koridorit balkanik nuk është në dëm të Greqisë, por përkundrazi në dobi të saj, thot Ivanov në intervistën për gazetën Tovima, duke shtuar se Maqedonia asnjëherë nuk ka qenë pjesë e vendimit për kufizimin e lëvizjes. Ai ka theksuar mëtej se Greqia ka lejuar kampe të improvizuara në vetë vijon kufitare të Republikës së Maqedonisë dhe me këtë i ka inkurajuar migrantët të shfrytëzojnë kalime ilegale, me çka në mënyrë të drejtpërdrejtë ka rrezikuar sigurinë kombëtare të Maqedonisë. Si duket, disa politikanë në Greqi nuk e kuptojnë seriozitetin e rreziqeve të sigurisë që me vete i bart kjo krizë. Veçmë ekzistojnë indikacione se një pjesë të arrestuarve dhe të dyshuarve për sulme terroriste e kanë shfrytzuar pikërisht rrugën ballkanike, thekson Ivanov. Lidhur me çështjen e emrit të Maqedonisë, Gjorgji Ivanov shprehet mes të tjerash se me vendime të imponuara dhe të njëanshme është e pamundur të kemi mbyllje adekuate të kësaj çështje.
Kove të fundit, Komuna e Tetovës përmes një shpallje po kërkon përfaqësues juridik, por kushti më i veçantë për të bërë avokati këtij institucioni është që konkuruesi të ketë 32 vjet përvojë pune. Njohës të çështjeve në vend si dhe avokat nuk e shohin këtë në rregull. E nga Komuna e Tetovës thonë që e gjithë kjo është duke u bërë që komuna të përfaqësohet nga avokat me përvojë. Komuna e Tetovës përmes një shpallje po kërkon jurist që ta përfaqësojë atë. Për kushtet për të bërë përfaqësues juridik i këtij institucioni, janë që avokatit të ketë përfaqësuar së paku 2 vjet një komunë, të ketë përfaqësuar të paktën një ndërmarrje publike dhe të ketë 32 vjet përvojë punë. Juristët lokal komunal habiten me kriteret e kërkuara për të zënë avokat nga komuna. Nga përvoja ime them se deri tash me kaq vjet përvojë pune, do të ketë një kriter kaq të rrept me 32 vjet përvojë pune, nuk kam hasur deri sot. Si përfaqësues i juristëve në këtë komunë, ai thotë se ka dyshime se është kurdisur kjo punë. Se mbas saj që shihet në dokumentacion me këtë kërkesë, dhe më thonë si kush të veçantë 32 vjetë, vetëm që emri nuk jo paska dhaunë, me siguri ato kanë kërkullu diqka, sa që nga vetë fakti se kanë vu si kush të veçantë këtë kërkesë, dhe më thonë me 32 vjetë për vojpune, na aludon diqka, po nuk mund diqka të vërtetohet gjithsa nuk kemi fakte të mjaftueshme për një gjë të tillë. Se kriteret e kërkuara janë të çuditshme, e thotë edhe analisti Aledin Demiri, me që si shtot ai, një jurist me eksperiencë të tillë mund të jetë vetëm se në pension. Në konkurset të këtila mungon vetëm fotografia e njeriu që të vijet edhe të thuhet se ky duhet të vijë në punë, ato janë kuadrët partisë dhe e rëndojnë situatën për arsye se këto punësime të këtila, në vende punë të pakjarta, me një eksperiencë ka që të pa kuptim, se eksperiencë e këtilë do të thotë që kërkojnë pensionistë. Në munges të shefit të sektorit juridik, Komunët e Tovës ka sqaruar për televizionin 21 përmes e-mailit kriteret e parashtruara në konkurs. Institucionit Komuna e Tetovës nga mos përfaqësimi i denjë në procedura gjyqësore i humbën shumë asete publike që janë në pasuri edhe qytetarëve të Tetovës. Nga kjo përvojë e hidhur në të kaluarën, Komuna e Tetovës vendosi që në kriteret e shpalljes të procedurës së furnizimit publik të vendosë përvojën 30 vjeçare të paraqitjes së operatorit ekonomik me të vetmin qëllim arritjen e besueshmërisë së institucionit në përfaqësuesin e vet ligjor, që do të përfaqësojë sa më dënjësisht në proceset gjyqësore. Përfaqësuesi drejtanishëm juridik i Komunës së Tetovës ka qenë Sumeja Sejfullah. Televizioni jonë nuk arriti që të gjej këtë jurist për të sqaruar përvojën e kaluar në shpalljet publike që bëri komuna. Konkursi është hapur më 29 mars, ndërsa mbyllet me 7 prill të këtij viti. Dhëndri i Strumicës, shef policie në Belgjik, Daniel Van Kalk, duke forul për televizionin 21, thot se kanë ditur për sulme që do të ndodhin, por nuk e dinin se kur do të ndodhin më sakt, thot zëvendës shefi i policisë belge. Ai e ndau përvojën e tij me kolegët e Ballkanit për atë se cili duhet të jetë roli i policisë në këto kohra turbulente. Për zëvendës shefin e policisë belge Daniel Van Kalk, mëngjesi 22 marsit ishte i zakonshëm si ditë të tjera, duke qëndruar në dhomën e kontrollit në ndërtesën e policisë në qendër të Brukselit, që është kryeqyteti i Belgjikës dhe i Bashkimit Evropian, ai as që ka paramenduar se pas pak çastesh do të humbin jetën 32 persona dhe do të plagosen 230 të tjerë. Fillimisht u nisëm në kërkim dhe mbrojtje të viktimave. Në kësi rasteve, për ne, më shumë rëndësi kanë viktimat. Kuptohet se duhet të mendojmë edhe se si të ndihmojmë familjarëve të viktimave. Më pas u përqendruam në parandalimin e sulmeve të reja. E dinim se do të ndodhnin, thjesht e dinim, dhe ndodhën vërtet. Por asesi nuk e dinim se kur saktësisht do të ndodhni. Tani përpiqemi të marrim masa parandaluese dhe të ndalojmë sulmet e reja. Përderisa Van Kalk dhe kolegët e tij u ndihmonin viktimave në aeroportin Zaventem, një orë gjysmë më vonë ndodhi sulmi tjetër në metro në qendër të qytetit. Ai kujton se si policia është përpjekur të reagojë shpejt, qetë dhe në mënyrë të arsyeshme, që të mos shkaktohet edhe më shumë frikë dhe panik tek njerëzit. Por siç thot, ndonjëherë duhet të jesh më jashtë me njerëzit. The several exits go down, all the luggage stays here, all the luggage stays here. Në lidhje me rastin e 27 marsit, policisi u desh të përdor topa ujë që t'i shpërndaj protestuesit me qëllim që të shmangë ndonjë incident më të madh. Well, that's right, right to
Gjithmonë flas se policia duhet të jetë partner me protestuesit, me të cilët duhet të bisedohet. Ne jemi të vetëdijshëm për frustrimin, hidhërimin dhe mbledhjen e këtyre njerëzve. Të demonstruesit normal, tentojmë ta kanalizojmë pak kënaqësinë e tyre. Në qoftë se duan të bisedojnë me ministrin për shembull, zgjedhim 2 apo 3 njerëz, të cilët do të shkojnë në takim ose do t'i dorëzojnë letër. Nëse duan të takohen me ndonjërin prej komisarëve evropian, atëherë mbajmë larg komisarit në distancë 20 deri 30 metra dhe atëherë mund të bisedojnë me të ose t'i japin ndonjë porosi. Këto skena nga stadioni Heysel në Bruxelles bota nuk do t'i haroj kur, ashtu si që nuk do t'i haroj as Van Kalt. 31 vite më vonë, ai këtë stadion e kujton si sinonim të një tragjedie futbollistike, por para së gjithasht të një tragjedie njerëzore, dhe si vendimi fort i policisë belgese me tifozët dhe huliganët e dehur më kur nuk do të negociohet. 10 vjet pas tragjedisë, stadioni i renovuar u hap përsëri, ashtu si sot, 2 javë pas sulmeve, u hap edhe aeroporti Zavente. Van Kalt kishte në shkup dhe u largua, duke u përpjekur të jetoj një jetë normale pas sulmeve në Bruxelles. Si që na tha, me padurim pret përsëri të kthehet në Maqedoni. Si dhëndër i Strumicës, Van Kalt adhuron të vinë në Strumicë, por u gëzohet edhe vizitave në manastir, Ohër dhe Strug. Të jesh i punësuar në administratën shtetërore të Maqedonisë nuk është e domosdoshme të jesh prezent në vendin e punës. Plotësimi i numrit të nëpunësve shtetëror sipas marrëveshjes Kornisë të Ohrit ka mbipopulluar zyrat e institucioneve publike. Sipas një numri i madh akoma nuk janë sistemuar nëpër vendet e punës dhe pse kanë vendime punësimi. Ndërkohë nga Ministria e Informatikës dhe Administratës kanë raportuar për një numër rekord të punësimeve të reja gjatë vitit 2015. Është ora 8 e mëngjesit dhe kjo zonjë do duhej të shkonte në punë në këtë kohë, por del të pi kafe. Ajo është e punësuar në administratën publike. Ndonë se para 2 vitesh ka marrë vendin pune, ajo rrinë në shtëpi. Ende nuk i kanë gjetur zyre për të sistemuar në vendin e punës, për çka është përzgjedhur nga agjencia për punësim në kuadër të sekretariatit të marrëveshjes së Ohrit. Megjithatë, kësaj nënpunëse shtetërore, e cila merr pagën prej 15.000 denarëve, i pengon statusi aktual. Ajo nuk do të zbuloj identitetin, sepse vlerëson që i rrezikohet vendi i punës, për çka shpreson të filloj sa më shpejt. Malqës jam rehat, as une as ato bashkëpunëtorë, këtë tret, që janë si une, se ka një numër shumë i madh që shumë marrin pak, edhe rinë shpe, se une du me mu danë mundësia, që unë mi kaldu aftësit e mija dhe këti, se fundja për qëta këmë studiu. Me gjithë se raset të këtila ka shumë, Ministria Informatikës dhe Administratës tekson se janë të regjistruara edhe 128.327 punësime të reja në për 1.288 institucione publike. Sot u publikua raporti vjetori 2015-ës për të dhënat nga regjistri të punësuarve në sektorin publik. Por në prezantimin e këti raporti, Ministreja Marta Tomovska tekson se nuk i kanë përfshirë të dhënat për nënpunësit e pasistemuar. Jo, nuk kemi të dhënat të tilla. Vazhdimisht sistemohen të punësuarit, jo vetëm nga sekretariati i marrëveshjes Kornisë të Ohrit, por bëhet lëvizja të punësuarve në për dikastere, varësisht nga nevoja institucioneve ose nga kërkesat e punësuarve. Në panelin e konferencës së mbajtur gjithashtu sot, nga Këshilli Nacional Rinor për Zhvillim dhe Përfaqësim të të rinjve në institucione shtetërore, ishte pranishme dhe Florida Rexhepi në cilësinë e koordinatorës së arsimit në Sekretariatin për Çështje Evropiane. Një gjë të tillë në institucionin tonë, në Sekretariatin për Çështje Evropiane nuk ka, sepse ata të cilët i kemi pranuar ata dhe punojnë, kontribuojnë dhe japë maksimumin e tyre, kështu që në institucionin tonë nuk kemi një gjë të tillë, të cilën marrin paga dhe të rrinë në shtëpitë e tyre. Një gjë që me të vërtetë është shumë e dhimbshme dhe është një gjë e tmeshme për të rrinë në shtëpitë e tyre. Çdo vit shtohet numri të punësuarve në sektorin publik, por mbetet i lartë edhe numri në nënpunësve shtetëror, të cilët ende nuk janë të sistemuar në përvendet e tyre të punës. Komuniteti ndërkombëtar Jo Rall ka bërë vërejtje për numrin e lartë të nënpunësve në administratën shtetërore të Maqedonisë, duke nënvizuar nevojën për reforma në këtë kuadër, por kjo nuk po ndodh.
Ministria e Arsimit dhe Shkencës do të lidh shkollat profesionale me kompanitë me qëllim të avancimit të mësimit praktik në përshkollat profesionale. Këtë projekt sot e paralajmëroi zëvendës ministri Spiro Ristovski dhe ai do të jetë në bashkëpunim me Bankën Botërore me një grant prej 700.000 eurosh. Megjithatë, zëvendës ministri nuk foli për përmirësimin që duhet të bëhen gabimeve të shpeshta në tekstet shkollore, si dhe për vetë mungesën e librave për nxënësit. Nxënësit të cilët do të jenë të përgatitur mirë dhe të cilët kanë potencial, do të mund të marrin një pozitë të mirë dhe të punsohen. Me këtë do të ketë përfitim për ekonominë e përgjithshme në tregun e punës në vend. Qendra ditore në Shtu Orizare që tubon dhe kujdeset për fëmijët e rrugës mund të mos jetë më në atë vend ku ndodhet. Dhe kjo ka shkaktuar huti dhe shqetësim, sidomos tek fëmijët që kanë më së shumti nevojë për të. Ata luten që të mos lihen në rrugë. Ende nuk dihet se si do përfundoj fati 100 fëmijëve të cilët mësojnë, edukohen dhe pastrohen në qendrën ditore për fëmijët e rrugës në Shtu Orizare. Kryetari kësaj qendre, Vladimir Ortakovski, tha që nuk do të largohen nga qendra, përderisa nuk gjenden do një vend i posaçëm për të strehuar këta fëmijë, të cilët janë në gjendje të vështirë sociale. Ne nuk jemi qira gjendje të thjeshtë që mund të nxirren ashtu lek në rrugë kur të dëshirojnë. As drejtoria e qerdhës nuk mund të na nxjerrë sa herë që të zgjohen në këmbë të majtë. Ne më shumë se një vit nuk jemi të dëshiruar atje, por nga ana tjetër puna jonë është e rëndësishme. Megjithatë, ne duam që të gjejmë një zgjidhje për interes sa më të mirë për fëmijët. Drejtoresha e qendrës 8 prill Songyul Shaban Ahmed thotë se prindërit kanë ngritur iniciativë për hapjen e një foshnjeje në Suaza të kësaj qendreje. Prindërit kanë ngritur peticion, por sa është dëshira e madhe prindërve duhet të presim kur do të formohen grupet dhe përderisa të mundësohej kushte dhe atëherë do të shohim se sa është numri i të interesuarve. Nga komuna e Shtu Orizarës thonë se më shumë se një vit kanë informuar qendrën se duhet të lirojnë vendin e qerdhes, të cilën e shfrytëzojnë për 10 vjet. Sipas tyre është konstatuar nevoja që komuna ka nevojë për hapjen e foshnjores për fëmijë prej 8 deri 24 muaj. Nuk ka vend për të diskutuar që të rinë në qerdhe në këto hapësira duhet të liron, por jemi fleksibil për atë se sa ditë duhet të liron dhe të dislokohen. Konstatohet që kjo shoqat ka detyrat e veta që i përmbush, por në të njëjtën kohë është e nevojshme që të gjithë fëmijët të jenë të trajtuar njëjtë, sikur për ato që i ka target kjo shoqat, ashtu edhe për fëmijët të cilët kanë nevojë për institucion publik. Qendra ditore për fëmijët e rrugës ekziston më shumë se 10 vite, nëpër të cilën kanë kaluar mbi 300 fëmijë që janë marrë prej rrugëve ose janë bërë anëtar të ndonjë familje sociale. Shoqata jo formale Ne Jemi Karposh 4 ngriti një instalim prej pambuku në formë të mushkërive të bardha për të simbolizuar në këtë mënyrë shkallën e ndotjes në Karposh 4 të Shkupit. Nga shoqata theksojnë se ajri do të jetë edhe më i ndotur me ndërtimet e shumta që parashikon plani i ri urbanistik. Shkatrimi i gjelbrimit është problem kryesor për ndotjen e ajrit dhe që po shqetëson banorët e lagjes. Apo i pregaditet lagjës Karposh një kaos me planin e ri urbanistik. Shoqata jo formale civile Ne Jemi Karposh 4 alarmon se një gjë e tillë po ndodh. Shoqata thekson se në Karposh po fillon ngritja e ndërtesave në mënyrë të pakontrolluar, pa plan të detajuar dhe kjo bën humbjen e gjelbërimit e me këtë edhe rritjen e shkallës së ndotjes së ajrit. Ndotja e ajrit ndodh për shkak të mos kontrollimit të urbanizmit dhe mos kontrollimit të ndërtimit në qytet. Kjo ndodh vetëm në dobi të atyre të cilët investojnë. Këto pasoja u shkaktojnë dëm qytetarëve të Karposhit, por jo vetëm atyre. Investitorët do ta marrin përfitimin e tyre dhe do të largohen. Në qendrën tregtare Teknika, mu në këtë komunë u vendosën mushkri të improvizuara prej pambukut, të cilët do të dëshmojnë shkallën e ndotjes me atë edhe sa shpejt do të nxihen. Karposhi si vjet ka qenë në maj të listës e i përket ndotjes së ajrit. Këtë dimër garonin me lisiçën e re, me ndryshimet e reja do të përkeqësojnë gjendjen edhe më shumë. Gjimnazisja Iva Cvetanovska nga Karpushi performoi një monodram të quajtur Betej për ajrin. Ajo tha se çdo fëmijë meriton të jetojë në ambient të pastër.
Ostavini smo sami na sebe se. Kemi mbetur të vetëm të zgjedhim fatin ton, ndërsa ndërtesat po i han mushkritet tona. Nga ana tjetër, në Karpush në Fakultetin Teknik në Shkup, u mbollën 300 rënda fila nga klubi Lions Vardar për të kontribuar gjelbërimit në vend. Në komunën e Karpushit në këto dy vitet e fundit në mënyrë të përshpejtuar po ndërtohet, mbi ndërtesa shumë katëshe të cilat i prishin pamjet të kësaj lagje të bukur. Ndryshe nga organizata Ne Jemi Karpush 4, informojnë se kryetari Stevçe Jakimovski asnjëherë nuk ka pranuar të bisedoj me ta. Ata dhe sot kërkuan që të dalë dhe të bisedoj me qytetarët për planin urbanistik. Kryetari i komunës së Karpushit, Stevçe Jakimovski, për televizionin 21, deklaroi se banorët e Karpushit janë të konsultuar për planin e ri urbanistik dhe se në këtë komunë ka më së shumti gjelbërim, për dallim nga komunat qendër, Çair dhe Aerodrom. Mbrëmu prezantua koleksioni i ri dizenjatores nga Shkupi Flora Elezi, e cila jeton në Paris. Koleksioni i quajtur Elezi Paris u prit me Duart Rokitje nga publiku shkupian. Burimi i inspirimit të saj vjen nga fuqia e femrës, sepse çdo femër pallafaqohet me një spektër të madh të modeleve të dizajnuara dhe në këtë mënyrë ajo e përfaqëson veten, thot dizenjatorja Elezi, e cila jeton në Paris. Tendencat e verës për që këtë vetë janë kanë shumë gjyrat e ilberit, sa po për që ata edhe unë e vendosat i vënoje bojet në fustanin tem vetë, e t'i zgjedhit, t'i kreojnë një farë qie që do të përshtatet me të desit që mojnë si vjetë. Flora thot se mesazhi për këtë koleksion ishte që t'ju dëshëreja ëndra shumë të thella dhe dëshira t'i plotësoni aq sa keni mundësi. Ndërkaq, Maria Ilic, menaxhere për marrëdhënie me publikun të Fashion Weekend në Shkup, thot se ka bashkëpunim të shkëlqyer me dizinjator e posaçërisht me ata nga jashtë, siç është Flora Elezi. Si që dini më, motoja e Fashion Weekend Shkup është të jetojmë të 80-tat. Në çdo sezon kemi një moto të ndryshme. Këtë stin kemi kënaqësinë të kemi 13 sfilata dhe 13 emra të ndryshëm, më saktësisht 12 dhe plus 1, e cila është sfilate përbashkët nga studentë të Universitetit Evropian. Për fat të mirë, këtë sezon përveç serbes Tijana Mladenovic e kemi edhe Flora Elezi me kreacionin Elezi Paris dhe pas një viti bisedime u morëm vesh me qëllim që ta sjellim këtu para publikut të Maqedonisë. Ndërkaq pjesë e javës së modës, përveç dizinjatorëve vendas, do të marrin pjesë edhe dizinjatorët nga Kosova, Ulka Brada dhe Drenusha Gjara. Taekwondo, një sport luftarak në rritje në rajon, të boj sot në Shkup disa qindra sportist, garues nga Maqedonia, Shqipëria, Kosova, Bulgaria, Serbia e Kroacia po marrin pjesë në turneun e taekwondos të organizuar nga klubi Butel në bashkëpunim me Federatën e Taekwondos së Maqedonisë dhe qytetin e Shkupit. Mbi 300 konkurrent nga 20 klube të vendeve të rajonit do të garojnë në turnirin e tretë ndërkombëtar në Taekwondo Shkupi Open 2016, që filloi sot në sallën sportive Kale. Darko Kostevski, një nga organizatorët, thotë se qëllimi i këtij turneu është që të rritet niveli i këtij sporti olimpik në Maqedoni. Këtë turnej organizojmë për herë të tretë me radhë dhe është turnej ndërkombëtar. Këtu janë mbi 300 garues nga të gjitha vendet e rajonit, si Shqipëria, Serbia, Kosova, Kroacia, Bullgaria dhe mbi 150 garues nga vendi ynë. Shpresojmë që ky turnej të shndrohet në një traditë tek ne. Leo Kapri, nën kryetari Federatës Shqiptare të Taekwondos, thotë se presin që përmes këtij turneu të rrisin bashkëpunimin me klubet e vendeve të rajonit. Në total kemi ardhur me 15 garus, ku 12 garus janë të ekipit Top Gym Sport dhe 3 garus të ekipit Tirana. Garusit nga Shqipëria kryesisht janë të nivelit A-klas, të cilët kanë marrë pjesë edhe në turner në gara prestigjioze si European, botërore të tjerë, kanë arritur edhe disa tituj. Nga kjo garë, normalisht ne presim shkëmbim e eksperiencash dhe një bashkëpunim sa më të mirë me fqinjët, pasi më të mirë të sportit dhe të komunitetit sportiv, ndihmojmë njëri tjetrin për të rritur nivelin e këtij sporti në rajon. Kampioni trefishti Maqedonisë në Taekwondo, Dejan Gjorgjevski, thotë se shpreson që të dalë fitimtar nga ky turnej. Shpresoj që në këtë turnej të fitoj vendin e parë. Duhet të fitoj edhe 2-3 ndeshje për të marrë vendin e parë.
Për kryetarin e qytetit të Shkupit, Koca Trajanovski, ky turnej është një mundësi që përmes këtij sporti të lidhen miqësitë të reja në mes të rrimit të rajonit. Kjo është një mundësi që këto vende ballkanike të shoqërohen në mes veti në fushën e sportit dhe të bëhen më të afërt, sepse konsideroj që këto të rinj do të mbeten shok në këtë sport dhe do të jenë ambasador ton të miqësisë. Turneja ndërkombëtar Shkupi Open 2016 është organizuar nga klubi Taekwondo Butër dhe Federata Taekwondo së Maqedonisë me mbështetjen e qytetit të Shkupit. Analistësh, përbërja e kuvendit në pikpyetje, sa është funksionale demokracia në Maqedoni? Çfarë rezultatesh do tregoj kontroli? Në Kumanov mbi 11.000 votues të dyshimt në lup. Pagat e në punësve shtetëror nga shtëpia, Ministria për Shoqëri Informatike dhe Administratë, shumë punësime të reja në sektorin publik. 32 vjetë përvojë që të bësh avokat i komunës, sa është i pazakont konkursi i komunës së Tetovës. Në orën 19:30 minuta do të mund të ndiqni magazinën informative në gjuhën maqedone. Ju falenderojmë që përzgjodhët televizionin 21 të informoni me ngjarjet më të fundit. Mirëmbrëmje.